rrejnë rreth same edhe të thirri t'ves a ki mri mirë. Ti nuk je trosh, ti je mis, veç që je në fisin e gabum. Janë shkollë e veçantë. Unë gjyshin e kam pasë anëtar të NDSH-së, Partisë Nacional Demokratëve Shqiptar. Po, më kishin bashkuar me Metush Krasniqin dhe Sabit Kastratin, duke na izoluar që të treve në burgun e Gjilanit. Ishte që ta, ta lëshoja lëvizjen Vetëvendosje. S'ta lanë. Kjo më kushtoi shumë, natyrisht unë s'pranova. Po si është ajo zonjë e nderuar që të duroi kaq shumë? Ajo vjen prej një familje idealistësh, gjithashtu. A, ki po për Bajram që ju në morë vesh? Ha. Në sy ju në këqyrë. Tak, tak, tak. Kush ka me hangër nesër baklav, kush ka me hangër? Prej meje pse po hik Ma ke lon, ma ke lon O në zemër pik Jo veç politikan. E shka gjetë Zarën, aty kemi arbresh tanë, kështu. E, që atje se dhe peshqit e njohin veten. Aha! Jo, me, ka milion këtë. Performanca e koncertit, 21 koncerte në luftë, regjistrimi në luftë dhe pagesa e 3% që shtetin tonë mbrana, domethonë, kohës së okupimit. Po, Kosova, Kosova ime dashur Kosova, Kosova ime dashur.